Nuk është lehtë të hapen dyert e muzeve dhe teatrove në vend. Kërkojnë shumë masa jo vetëm në dezinfektimin e ambienteve, por edhe rikthimin e administratës në punë. Këtë e konfirmon për raport të vë Ministra e Kulturës, Ilva Margariti. Duhet kuptuar paksa për hapësirat të mëdha, Muzeu Historik Kombëtar ka qenë i paaksesueshëm edhe nga vetë stafi administrativ. Kështu që për ne dhe aksesi ai stafit administrativ ka filluar në këto institucione që është e lidhur ngushtësisht, për aksesi i në muze ose në biblioteka lidhet edhe me aksesin e stafit. Kështu që kjo është java për cilën ne marrim të gjitha masat e duhura dhe për të vazhduar me hapjen e madhe. Dyert e mbyllura të kulturës nuk kanë kaluar pa dëm në buxhetin e shtetit. E kemi përllogaritur këtë dëm të lidhur me numrin e vizitorëve që kemi pasur në fakt vitin që shkoi, që ka qenë një vit rekord. Kemi pasur mbi 1 milion vizitorë në sitet tona të muzeve dhe parqeve arkeologjik. Dhe e kemi llogaritur dhe në raport, po themi, me tarifat që kemi pasur vitin që shkoi. Dhe jemi në një shifër gati në 29 milion lek. Në prag të sezonit të ri turistik, ka nisur edhe planifikimet për organizimin e aktiviteteve kulturore, të cilat po parashikohen të zhvillohen në ambiente të hapura, me njerëz që qëndrojnë në distancë.